They have to work on Ukraine. We don't. The United States is very far away. We have SHBA shumë larg Ukrainës. Kemi një oqean të mrekullueshëm që na ndan. Until I came along, NATO was only supposed to pay 2% of GDP. But they weren't paying. Përpara Most of the countries weren't paying anything. se të vijë në pushtet, vendet nuk paguanin as 2% të prodhimit të brendshëm bruto për NATO-n. Dhe këtë e ndalova. Kjo është e pandershme, thash. I kërkova NATO-s që të paguajnë 5% të prodhimit të brendshëm bruto dhe ata ranë dakord. Edhe pse në fillim nuk besonin se do të rrisnin prodhimin e brendshëm bruto deri në 2%. Mark, are you here? Yes, he's here. Hello, Mark. We never asked for anything. Ne nuk kërkuam kur ndonjë gjë dhe nuk morëm ndonjë gjë. Dhe ndoshta nuk do marrim asgjë nëse nuk përdorim ndoshta edhe forcë, por unë nuk do e bëj këtë. Okay, now everyone's saying, oh, good. That's probably the biggest statement I made, because people thought I would use force. Njerëzit mendonin se unë do përdorja forcën. Nuk do ta përdor forcën, pasi do të ndjeni të lehtësuar tani. SHBA po kërkon vetëm një vend të quajtur Groenland që ne kemi pasur. E kemi pasur dhe ja kthyem Danimarkës pasi mundëm Gjermanët, Japoninë, Italinë gjatë luftës së dytë botërore. Ne e kthyem këtë territor. Ne ishim një forcë e fuqishme në atë kohë, por jemi shumë të fuqishëm sot. Kemi një buxhet për 1.5 trilion dollarësh, po kthejmë në det anijet luftarake, që janë shumë të fuqishme se sa anijet luftarake të luftës së dytë botërore. Because I thought maybe we could take them out of mothballs. They said, no, sir, these ships are Këto anije luftarake janë 100 herë më të fuqishme se ato anije që ne kemi parë kaq shumë në televizor. Pra çdo anije është 100 herë më e fuqishme se anijet luftarake të së kaluarës. Pra ajo që ne kemi, ajo që kemi marrë nga NATO, është asgjë, përveç se duke mbrojtur Europën nga Rusia, ne i kemi ndihmuar dhe s'kemi marrë asgjë. Pra, ne kemi paguar për NATO-n, derisa erdha në pushtet, kemi paguar 100% të shpenzimeve të NATO-s, dhe tani ne po kërkojmë të marrim Groenlandën me pronësi të plotë, sepse vetëm kështu mund ta mbrojmë. And number two, psychologically, who the hell wants to defend? Dhe psikologjikisht, kush do donte të mbronte një territor që s'është i veti dhe është një copë akulli në oqean? Pra raketat do të fluturojnë sipër saj. Ne kërkojmë nga Danimarka dhe ta kemi atë për çështje sigurie, për të mbajtur larg armiqt. Aty do të ngrejmë sistemet tona antiraketore. Do të mbrojmë Kanada'n. Kanadaja do të jetë shumë mirënjohëse ndaj mbrojtjes që ne i bëjmë. Kanadaja ajo që ne kemi bërë, ajo që ne parashikojmë të bëjmë për Kanada'n, për SHBA-n është e jashtëzakonshme.
Pra teknologjia që Izraeli përdor antiraketore është të prodhuar nga ne. Ne kemi shmangur rrezikun nuklear të Iranit. Ne hoqim qafe al-Baghdadin. Pra kemi bërë gjëra të jashtëzakonshme. Një ekspert ushtrie më tha se gjithçka që kemi zhvilluar ka qenë në mënyrë perfekte dhe I thashë di. Pra kemi shpenzuar triliona dollarë për NATO-n dhe s'kemi marrë asgjë. Unë po ndihmoj Ukrainën. Pra 31.000 ushtar Ukrainas kanë humbur jetën gjatë luftës. Mendoni për këtë. 30.000 ushtar kanë humbur jetën. Një muaj më parë